my friend. A të pëlqen vetja ty këtu në rolin e prezantuesit apo je më rahat në muzikë? Përshëndetje. Vetëm 2 minuta do të të mbaj. Jam live në Top Albania Radio me Robert Berishën, po flasim me Soni Malajn, që t'jemi të qartë. Okej. Okay. Sonila është kjo për mua. Po të dalim keni kaptu, duke në grën me lukën gojë. Më rast tia, më fal. Shëqyës kemi kaptu, po t'i shka tjetër, o, Sonila ime. Soni, vetëm një pyetje kam për ty dhe Robertin. Keni thënë në intervistë që mund të keni një bashkëpunim. Kemi diçka konkrete? Ne vetëm kemi thënë mund, ne kemi thënë do kemi. Çfarë ndodh? Që do ta kemi. Me Robertin, ai është busy gjatë kohës. Po, kemi me gjetë një këngë shumë të mirë dhe me këndu. Me këndu. Pra, një gjë është pak po e sigurt, po do të kemi diçka apo jo? Po do të kemi patjetër, nëse jo për këtë verë, nëse s'bën me lansu gjithçka. Po nëse na pëlqen të dyve, do të ketë patjetër një, edhe kurse është bën për një këngë të mirë. Soni Malaj, do e kemi të zbën. Soni Malaj, Elona Duro jam dhe të përshëndes fort. Se faleminderit. Përshëndes Zemër. E bëri të gjithën Eliosi kështu pa pritur surprizë, nuk e di se po. Të përshëndes të dashur dhe me zi presim hitin e radhës tëndin me Robert Berishën apo jo? Pra, unë e fash. Edhe kam thonë edhe në emision të ne e kemi thonë për këngë, aty në s'ka dyshim, Soni është këngë super këngëtore, po videoklipi do jetë bomba, flakë. Soni shpirt gjithë të mirat, ushim të mbar, na fal për ndërprerje publicitar. Jam edhe në këtë regjimin pa blumra, pa sheqerin, atë më shumë me ka një karë sheqeri dhe po ti je sheqer vet, oj Soni. Ti je sheqer vet. Ciao shpirt, ditë të mbar. Gjithë mirat, si ditë mbar më, natën tuaj. Okej. Pardon my friend.